Këto janë malet tona, ku kemi kënduar si partizan këngën e parë për liri. Kjo është toka jonë, që në kanë lënë trashëgim gjyshërit dhe stërgjyshërit. Kjo është rakitska jonë, kshatë malor 1100 metrë mi nivelin e detit, me 87 shtëpite sajet e vogla, me rrugicat e ngushta dhe me rrugën e gjertë të jetës së re. Në këto rrugë të fshatit ton malor, ne kemi baritur dikur këm zbathur e turitur. Dhe sa do në përqente të ishim për sëri të vegjel, ja si këta fëmi të gëzuar të kooperative sonë. Do në përqente të ishim të vegjel, por ja si njëherë një kohë kur babaj dëshproj e gjendosej se nuk në ngopte me bukë, dërsa gjyshja murmuriste se baba në shkret e kanë ogrejisur gjindet. Sot, ne as duam të dim për gjindet, me punën ton të bashkuar, ne pa bëgatojmë tokën e të parve. Nuk di kujt i ka shkuar nërmend së pari t'i quaj brigata edhe grupet tonët e punës, por ky është një emër fort i bukur e nderuar që ne kujton brigatat partizane. Kur u bëm kooperativ me 1928, Rakicka kishte gjithsesi 120 hektar tokë, tani ne kemi 220 hektar. Në punë sipër, ne kemi ndjerë edhe kuadrot tonë drejtuese. Ky është i të thuash komandanti ynë, kryetari kooperatives Guraliu. Në të kaluren 10 motra e vlezër i kanë vdekur ati njeri pas tjetrit, ndaj dhe prindrit javun emrin Gurali që të bëj djali fort si guri. Të fort si shkëmbejt e maljeve i beri njerëzit partia jonë. E jo vetëm të fort, por edhe të ditur. Dritën elektrike ne do të sjellim sa më parë. Letra hapur e partizon nga ka shumë fishuar energjit. Tani është dimër, por nes në pëlqen të dremitim pranzjarit. Pun ka gjithë një plot. Në stinët e ngrohta, ne mendojmë për dimrin, kurse tani në dimër, ne nuhatim pranzjarin. Duhet e bëhemi gati për betejë të reja. Fshati ynë gjendet në rrethin e Korçës, në vargun e maleve të thatë. Dikur një rrini me orë të tëra të e vetë në qezme fshatit për të mbushur një gjymë ujë. Tani me të vërtet kemi ngritur katë qezma, por ujë të kemi akoma me kushtim. Por punën tonë me të madhe, ne pa bëjmë për rezervuarin, për të siguruar vaditjen e tokave tona malore, që i kemi krejt pa ujë. Me punën tonë të përbashket, ne kemi vendosur t'i marim toke sa më shumë, të prodhojmë çdo gjë që na duhet për vete, dhe t'i japim sa më shumë të frica shtetit. Dushku tek ne është ushqimi kryesor për dhjetë gjatë dimrit. Kur u kriju kooperativa 18 vjet më parë, me pakaq familje sa kemi sot, ne kishim vetëm 32 kokë lli. Tani ne kemi 775 lli, dhe edhe puna jonë për bartjen e dushkut nuk është një punë e letë dhe e vogël. Dhe si do që tjetë moti,
duan do mos dhe të dalim çdo ditë në natyrë. Ky është tek ju, komisari ynë, sekretari I organizatës së partisë, që ka lënë punët e zyres dhe është vetë brigadier I blektorisë. Tani që grumullimit e plehut I kemi dhënë një rëndësi me të vërtetë të madhe, na vijnë gjithnjë në mendje dy vargjet naimit. Edhe dheu që na e vitrith, si do ta kemi punuar, nuk pjedh mirë si duam, po se pat me pleruar. Dhe ne nga oborët tona I kemi dorëzuar kooperatives këtë vit 18.000 kuintal plera organik pa shpërblim. Zootehnikun ton Sulejmanin e kemi nga Shueci, me të cilin Rakicka është bashkuar në një kooperativ. Kurse agronom Demir Kambua është zagradecar, por ne Demirin e numrojmë njësoj si bashkëshatar. Ai si pas nesh e zbaton mirë porosin e partisë, të punoj bashkë me ne për të begatuar e lulzuar këtë tokë që nuk njihte me parë breshta dhe pëmishte. Këta fëmi nuk janë ekskursionist. Ata bëjnë çdo ditë në mod të mirë e në mod të keq, një rrugë për të ardhur nga Shueci në Rakick në shkollën 8 vjeçare. Kur I shef tek vinë me librën në dorë, na dalin përpara vitet e fëminisor, kur prindrit me zi në ushqinin dhe vetëm e ndronin për të na parë në shkollë. Njihuni me Sofiken, mësusen ton të mirë. Është qupë progri, ka gruaj shkollën pedagogike dhe ka dy vjet që bashkë me arsimtarë të tjerë u jep mësim fëmijëve tanë. Edhe atë qunin me Fail, ja si ky nxënës I ynë I zellshëm. Shoku ynë me Faili u vra në shërbim të popullit që nipi ti të rritet I mirë dhe I ditur. Sofikin e kemi jo vetë mësuese, por dhe aktivistët të mirë në shumë fusha. Ajo mërë pjesë në grupin teatral të kooperatives dhe në shtëpi të fshatarve është mysafire e mirë pritur. Kjo është Rabjani, mamia jonë vajzë nga Menkulasi. Plaket e fshatit nuk I linin e fillim nëna të reja të binin e dur të kësaj qupke. Por ja që lizmë si të thuash, ne kemi kohë që po bëjmë edhe në mendjet e njerëzve. Ajo gjithë një...